Thoni Semi Dubai, o Semi Dubai, në gjoj ere pa blok, të kam respektu, edhe, a kupton, edhe du fort, po jo për lek, jo se të kam thënë, të kam kërku një herë lek ty, o Semi Dubai, që dalin këta thënë ke kërku lek Semi Dubai, pas kërkoj lek ty, o Semi Dubai, as nuk du me dit për lek të tuja. Kam kartelat më të mëdhenj në Shqipëri me ju kërku lek, kam vlezër, edhe ja u japi lekt. A kupton? Me i thënë më nimoni, më nimojnë. S'të kam respektu për lek, nuk jam unë nga këta gojorsat që të vinë të respektojnë ty për lek. A kupton? Të kam respektu se më ke gjujt lek, e më ke gjujt gjona, e të kam respektu. Jo se të kam respektu unë ty me më dhënë mu lek, ose të kërkoj unë ty lek në privat. E rëpt kurr. Mos thuj, të kam marrë në telefon, me më sponsorizu të vloget. Kam kërku ndim për vloget, jo se as të kam kërku ndim, po kam dash me të thënë. Qa kam dash me të thënë, me të thënë, o vlla, po bërë sponsori im te vlogu, kaq, po jo se të kam kërku në lek tyre. A kupton, nuk jam unë lëpirësi jot as i askujtër, as nuk nënshtrojmë ty me më shkel ti mu me në kam, me më bërë legen ti mu. Fitoj 2-3 mijë euro në ditë, nuk bëhem unë legeni jot. E legen maj këta që e mësu, po mu jo. Unë kam dash me të thënë për sponsor. Me ardhë me qenë sponsor, po se të kërkoj unë lek ty, as nuk du lek prej teje, as i euro se du, as për sponsor nuk du. Për derisa do me mu live ti mu. Do mu lësh ti mu live, më thush ti mu më ke marrë në telefon me më kërku lek. Kush ka kërku lek tyre? Po jo, se s'më bë do ti mu legen. Legen s'bohem unë, të kam kërku për sponsor, me një mu, kaq. Po jo me më bë ti mu legen, do më bësh ti mu legene, do më digjenerosh ti mu. Më thush mu ke kërku lek, kush ka kërku lek ty? As kërkoj një herë lek, as nuk kam për të kërku një herë. Jo ty, po as kujt. Ndim, qa ndimet, a do me më nimu, po hajde sponsorizo këtu të vloget dhe merri leket kur ti fitoj unë. Po jo me më thënë ti mu, më ke kërku për qa më merë në telefon. Të kam marrë pra me ull sponsor. A do me qenë sponsor? A do me të bo tatuazh? Po pra, po bo sponsori, më nimo dhe mu. Si me të bo unë ty tatuazh? Kote? Bo kam Semi Dubai në kot tatuazh. Po jo se kot s'të bëj. Pas më nimove, si të të boga mund tatuazh? Ty, me të thënë troq. I kam bash ta, më nga dhe nga 500.000 euro. 7-2. Edhe i maj ala, ky s'ka gjujt më, ka 5 vjetë e kam ala emrin. Po nuk është se do të boka mund ty tatuazh pa më bë ti i gjë mu. Qa kujto ti? Do të boka mund ty tatuazh se ke lek ti? Po jo më bire se s'të bëj jo tatuazh ty. Po as fëmin tim se bëj tatuazh. A ngjove? Mos më thuj mu më ke marrë në telefon me të kërku lek. Kush ka kërku lek tyre? Po jo se kam 500 milion kartela, kam kartelin më të madh të botës. Ja kërkoj lek të ati të më nimon ai. Kartelin më të madh të botës, i them aman e më nimo. Qa do punoj do t'i jap ty, do t'i kthej po më nimo, të hapem rrugët. Po jo se të kam marrë në ty telefon me të kërku lek ty. Jo ty që s'kërkoj lek, po edhe nënës time si kërkoj lek. Të kam kërku për sponsor, edhe të kam dash me të bë tatuazh për sponsor. Do të bëj tatuazh po për sponsor. Po jo me të kërku unë ty lek në privat o Semi, më jep 20.000 euro, 30.000 euro, 20.000 euro i bëj për 10 ditë. Nuk të kam marrë në telefon ty me të kërku lek që do me mul ti mu live. A vash pak se si jena legena ne me na ul, nuk e ul kokën unë me mashi sheni nënën. Sheni me mashi nënën, nuk ta uli hunën, jo ty po edhe në i burri tjetër. Kështu që mos më thuj mu më ke marrë në telefon me më kërku lek, se s'kërkoj lek, as nuk du lek prej teje, as nuk du as sponsor me qeni imi. Me që që ka puna kështu, që do ke me na ulti. As sponsor nuk du me të pas. As nuk du me më gjujt më as i lek. As ti, as askush. Se ere, që kujtove ti se jena ne bythshira, do të vim ne do të thena aman o Semi, jo ere se s'du me më gjujt, as me qenë sponsor, as tatuazh nuk të bëj, as gjë. Si më thonë ti mu, më ke marrë në telefon të më kërku lek. Kush ka kërku lek tyre? Që jam nga këta bythshimat që të marrin në telefon të kërkoj leke? E unë të kam kërku për sponsor dhe kaq. A kupton? Për sponsor, po, të kam kërku me më sponsorizu. Po më sponsorizo, okej. Po me marrë ti mu me mul? Jo, bishe, jo, se s'mul do ti mu, as të kam kërku një herë lek, as të kërkoj një herë lek, as nuk du një herë lek prej teje. Jo Semi ti është i pëqefsh edhe Zoti. Nuk du lek prej teje, as nuk ndu as lek, as sponsor, as tatuazh nuk të bëj, as ndim nuk du prej teje. Përderisa ti do me mul. Pse do më japësh ti mu 2 lekë e do më ulësh mua, do bëgam unë bythshirë të ty, të bëgam legen. Po jo shok, unë të kam respektu si burr, po jo me marrë mu ti për legen. Më thënë mu live, hak, mi kërko këtu lekët. Qa që e kam unë? A kupton, që që e kam unë me mu ulë ti mu live, do mu ulësh ti mu për live, ja shirë vetës time edhe ty s'ta uli hunën. Unë të kam kërku si sponsor, po jo me më degeneru ti mu, mi kërko këtu live. Qa të kërkoj live unë ty? Qa të kërkoj live? Me të bo sponsor live? Se ke ti dy leke do me na shim byth neve? Jo, shoku, shim byth ta që e mësu, po jo mu. I kas nuk dua as ndihmën tate, veç për atë se më ke mërzit. Unë të kam respektu e të kam bo, ti tani se ke dy lek do me na poshtru neve, po jo, shoku, se s'më poshtro do të muti. Jo, rëp. Ti mu nuk më poshtro do të, as ti, as në i tjetër. I vetmi nga këta që më ka nimu Alex Visha. S'kam që ti bëj atë. Ai edhe me më ofendu prapë i them faleminderit. Po se ti s'më ke bën i gjë, të kam kërku për sponsor, ke ardhur tu më ke thënë dil ma thuj live. Po pse er do me më degeneru ti live, me më poshtru mu live? Jo, shoku, se kam njerëzit e tanë botës që më suportojnë. Nuk më poshtro do ti mu për dy lek që ke ti. As nuk ti du as lekt, as ndihmën tate. Hiq, as mos me më gjujt, hiq. Nuk du as me mu afru shtu mo. Do në më mposhtru mu këta. Do në më mposhtru ju mua, se jam ngushtun për momentin edhe do në më mposhtru ju mua. Ju me mposhtru mu. Pe jo se s'mposhtro mu as Semi Dubai as kush. Tu ardhë Semi tu thanë hajde mi kërko live. A do me më mu? Pa pse er live do ka me më poshtru ti mu live me mul autoritetin? Po jo Semi Dubai qofsh, po edhe Jezu Krishti dhe Allahu, veç Allahu dhe Jezu Krishtit mund t'i kërkoj ndim, po ty jo. Me më kërku mu ndim, hajde hy live ti, degeneru. Mu do me më degeneru ti? Jo, është se s'më do të mu me lek ti, jo. Ti mu me lek s'më do të. Kam kërku ndim për sponsor dhe kam thënë të të bëj tatuazh për sponsor. Jo me të kërku lek ty. Me të kërku lek unë ty. S'kam kërku njëherë lek. E as nuk i du lek të tuja, as ndihmën tate nuk ta du. Ik. As nuk du me më nimu. As më marrë më në live, mo. Se e kam kuptu që ke dash me më poshtrurë. Edhe me të bo, kam dash me të bo tatuazh me më nimu. A kupton? Me më dhënë support të vlogu. Se do fitoj miliona dhe unë të vlogu. Po jo me marrë ti më më thënë hajde ma thuj live. Do ke me më poshtru live. O zio edhe, o ti Alex Visha, unë ty du fort o Alex, je i vetmi shok që më keni murë në vështirësi. A kupton? Për Alexin kam respekt, sepse o djalë i mirë o bish. O zio, po nuk mund të më poshtrojnë dot të mu live, o Alex Visha. Me më thënë hajde hy live edhe kërkoja ndihmën live. Qa ti kërkoj unë live, o Alex? Ti kërkoj unë ndihmë live atit? Më degeneroj mua ai për 50.000 euro, Alex Visha. Unë 50.000 euro my dhe më shtëpi i boj, o zio. Semi Dubai me më thënë hajde futu live më kërkon. Po Semi Dubai. Moj, në privat, po jo me më thënë hajde të futu live të poshtroj unë ty, edhe të nimoj. Jo, bish, jo, se s'jam i smur. Edhe ku kam pas njerëz të mur, s'kam kërku në herë ndim, as do kërkoj. Po jo, hajde futu live edhe të nimojmë ne ty. Qa doni me më poshtru ju mua? Qa të po poshtroni? Mu do më poshtroni mua. Po jo, ore, se nuk du me dit. O Semi Dubai, nuk du me më gjujt as i lek morë. As i lek nuk e du për te, se ke dash me më poshtru. Me më marrë, hajde më kërkon ndim live. Që të kërko kam unë ty në tim live, ma thuj live. U bone buk shkelë, i ka kaprocit, shiva rëp në pjellë, o kaproll. Ta shiva motrën. I kjo kaprocit, ta shiva fisin në pjellë. Kaproll rëp shimi. Nuk ka pjellë so me që më poshtro mu, o kaproll i karit. Nuk jam si ju unë që poshtrojeni live që shiheni më byth. Unë ja shih rëp vetes time, ja fus plum ngoj dhe me më poshtru kush s'ka. As Semi Dubai, as askush. Të shifsha fisin në pjellë. A deshe me e bo tatu? Por, do ta bëja tatu Semi Dubajn, po të më përkrate të podcasti. Për qa ta bëj tatu? Për qa me e bo tatu? Kote? Po jo, se kote se bëj, se se kam as plak, as çun, as vllarët. Për qa ta bëj tatuazh? Kote? Jo, se kote se bëj, jo Semin, po as fmin tim se bëj kot. Semi po do të vitet në një edhe kaq. Ta bë kam unë Semin tatuazh e më thot, hajde ma kërko live-in, hajde më kërko ti mu live, ndim. Të kërkoj unë ty ndim live, të them unë që të them privat ty live, po i ka se ta du ndimën hiq. Jo lek të kesh ti, po pafsh botën. Nuk du hiq lek. As ndim, as asi gjë. A ka mundësi as mos me më gjujt as i lule, nuk ta du. Më pashtrokeni mu ju live, kërkon ndim live. Unë t'ju kërkoj juve ndim live. Unë, amaner, më nimoni. Po unë ja shiro vetës time, pastaj ju them juve më nimoni. Nuk du ndim hiq nga ju. As njoni që do me marr edhe me më nimu dhe me më poshtru, nuk ja du hiq ndimen. Mu largoni, rëp. As mos me ju pa me sy, juve që doni me më nimu live. Hikni, rëp. Se s'ju du hiq ndimën e ju. Me më poshtru, hajde të nimoj dhe të poshtroj. Nuk ju më të më poshtroni mu. Iker, ku kam nevojën për ju. Kam popullin me vetër. As du ndim hiq nga asnjëri nga ju. Hajde, më kërkon ndimën në privat. Në kam dash, a do me të thënë ti Semi Dubai, që kam dash me të thënë? Me të marrë në telefon e me të thënë, o vlla, po më sponsorizo te këto vloget që po bëj? Po ma jepi dorë me më sponsorizu? Kaq kam dash me të thënë, me që ke dash ti ma thuj këtu, ja po ta them. Kam dash me të thënë që më nimo live, më nimo live, thash. Më nimo me vlogun, hudh një ca lek për mu, a kupton të heci para, edhe mrapa do ça të fitoj, ta bëj me kontrat, merri lekët mrapsh. Po jo ti me marrë mu, me më poshtru mu, me më thënë mu, hajde më kërkon ndim live. Unë të kërkoj ty ndim live. Po unë ja shiro vetës time, pastaj vit kërkoj ndim live ty. Mu ti do më marrë me më poshtru? Jo, rëp. S'më ka pjesë me që më poshtro mu. Merni mu ju live të më poshtroni ju mu. Hajde live kërkon ndim live. Po unë ja shirëp vetës time, ja shirëp dhe shakam më familje, pastaj vi e uli kokën të ju. Do mulni mu ju kokën. Po unë ja shirëp vetës. Do mulni mu ju kokën, hajde të nimoj live. Që do nimoni ju live? Do ni me më poshtru mu live, po unë i marrin telefon këta kartelat që kam shoke i them shtyne. Më mirë poshtrojmë të ata, se sa të poshtrojmë të ju live. Do ni me më poshtru live ju. Hajde të nimojmë live. Thuje live. Po doni me më nimu, më nimoni tamam si burrat, po jo me më digjeneru ju mu. Hajde live. I ka sem se s'ta du me më nimu kur, as nuk du as lule, as tatuazh nuk të bëj ty. Me marrë ti mu me më poshtru. Nuk du as tatuazh, jo e jo që s'të bëj. S'bëhet llaf, si me të bëhun ty tatuazhe. Për qa me të bo tatuazh ty? Pa interes. Kush qeke ti? Vërtet e kam bo këtë tatuazh, po ka gjujt 500.000 euro. Si me të bëhun ty tatuazh? Me më thënë ti mu më kërkon ndim live. Unë të kam thirrë në privat, me të thënë, o vlla, kam këtë hall, apo më nimo. Me ma bo këtë vlogun, edhe unë me të bo dhe tatuazh ty, e me të bo dhe shumë gjëna. Po ti më thoke mu, hajde më thu live, e ndimoke, po i ka që s'ta du ndimën hiq. Erë, se s'ta du ndimën hiq, jo ty, po edhe në i tjetri. Me më marrë ti mu me më poshtru dhe me më nimue, pa i kërë, se nuk du as me më gjujt as i luler. Edhe tatuazh nuk bëj kur, me ditë se vdes. Me hajde më bo tatuazh edhe me më poshtru ti mu. Me të nimu edhe me më poshtru. Po kush do me më nimu me më poshtru, po për kokë denarës, as kush. Qa ti bëj Alex Vishës. është i vetmi burr që më ka nimu. Alex Visha. E s'më ka poshtru kur. As më ka thënë hajde hyj live, bile s'ka thënë qepe gojën. Alex Visha po, e heqi kapelen për ta, edhe pse i kam flokët pa rregullu. Për Alex Vishën e heqi kapelen. Pse o burr, edhe më ka nimur, më ka dhënë 50.000 euro cash. Ti vetëm mu do bësh tatuazh, asnjë tjetër. Mo vdek denaro po s'të bona. Për kokë kalamajve po s'të bona. Mo vdekshin ty çuna do të bëj tatuazh ty. Mu qifshin të në rëpët e shpis, po s'të bona. Ti që shkujte në WhatsApp. O kanë dash me më poshtruar, o vlla. Se ty ta kam tregu historinë, kam lënë një 300.000 euro bixhoz, para një 7 mujve. Po ja u tregoj dhe njerëzve këtu, se s'ma kari, unë tregoj të vërtetën. Pa ta lënë një 300.000 euro bixhoz, më zhytën edhe ca bythqira dhe s'mi kanë dhënë lekët. Janë një ca shtu në xhiro dhe s'mi kanë dhënë lekët, po s'jam tu i sha, s'jam tu i afendu. Ja kam fal. Juve që më keni lek borxh, ja kam fal. Po nënë motër kur të pinë i herë, o vlla, pa ta lënë një 300.000 euro bixhoz, edhe nuk e dinin atë shpis. Do të them të vërtetën. Ti jap unë direkt me rëfshi për kokë djalit, kur dush, ai do tani, thot. "Ah! Pi me i gotër, aaaa, aaaa, aaaa. U të shifsha, mos isha të thy xhamin, rap. O çka ka shkrujt karteli ma i madhi Ballkan. O djali, qa bone? Më falë se të ngatrova. O goce, qa bone? Ma sill i dopjo Jakimajse dhe i Red Bull lartë. Po, mos e vono. O vlla. O ti, o kartel, më vdekshin ty kalamajt. Po se thira atë që bo tatuazhe me të bo sot, më vdekshin dy çunat. Për, ju, nuk është se kam pjerë, jam pjellnone, edhe kur jam tap, jam për të nxjerrë syt. Për ko kalamajve kam për ta tregu historinë live, qa kanë dash me më bo mu njerëzit, me më shkel me kom, me më shkel me kom, me më shkel me kom, shta njerëz. O kozak, unë do t'i nisi tash me njëherë, vetë mos ju trego kujt. E, se s'du me më nis as ti as i gjo. Më falë që të tash, shu, po s'du me më nis. Nuk jam unë legen me më shkel mu me kam. O bablok, do ta tregoj historinë e vërtet që kanë dash me më bo shta njerëz. Pa ta lënë një 320.000 euro bixhoz. I lash bixhoz, fut njonin borxh, fut tjetrin, vari karin, ma futën karin, i lash 320.000 euro bixhoz. Për kokë dy kalamajve po ta rrej fjalë. I lash 320.000 euro bixhoz, nuk e dinin atë shtëpis. A kupto tu la borxhe, tu bëm, më thoshin shtëpis, nusja, e tanë, ku e tu i qu lek, a kupto se shifshin lek me sy karin. Merr 30.000 euro, pagu këta borxhlit, fajte gjite, pidhi, somëse, lloj lloj. Nejse mo, pa ta ngel keq për lek. A kupto se normal doshin lekët ata. Tani, shumë njerëz erdhën këtu me më poshtru mu. A kupton, se ngela keq unë për lek apo blok, ngela keq për lek. Unë vërtet fitoj nga 2000 euro në ditë, ngela keq për lek, e fillun me më poshtru këta mu. Kujtojnë këta se do më poshtrojnë mu me lek. Po mu s'ma kari, se unë punoj, i bëj lek. Edhe, nëse më vari kari, ne bona si bona i lava shto lek, ka ngel edhe një ca gjona të vogla me i la, a kupton, e në ngeca, edhe i thash shpive, në gjoni këtu, e mora nusën, e mora të shpisi, thash në gjoni këtu, se po më qani karin, ku i qove lekët, ku i qove lekët. Kam lënë 320.000 euro bixhoz. Kam pi mal, kam los bixhoz. Lekët. Tani këta persona, tani kur i lash lekët 320.000 euro, prit se unë me TikTok punoj, se unë s'jam, s'merre me kontinjera. I lash lekët, vari karin, thash shpive, orë kështu kështu o puna, i thash i kam lënë të lekët ne, ne, që jam, modëm 320.000 euro, janë shumë lekë për t'u la. Dhe të fusin mrena, e është të shiva rëp. Nese mo, lash milionat bixhoz, edhe i vetmi person që më ka nimu nga të gjithë ta njerëz që njoftu në për rrjetet sociale është vetëm Alex Visha. A kupton? I vetmi person që më nimoi ishte ai. Kurse këta të tjerët u mundun të gjithë me përfitu. A kupton? Edhe Semi Dubai, erdhi Semi Dubai, më tha mu i ditë, unë isha në pikë të hallit atë ditë, ku më tha ky Semi. Semi Dubai. A kupton? Kujto Semi se do më blej mu Semi. A kupton? Edhe nejse mo, më tha mu, isha i ditë tapu, unë edhe i thash, o kneni, o bace, do në një moshe kneni, më tha mu, i thash dhe të bëj tatuazh. Thash, hajtë po e bëj tatuazh me maru hallet, a kupton, Semin. Po, normal po bëj tatuazh, po pritër se edhe ti do më nimosh, i qifsha motrën, që të kem kujtim këtu kur të shoh, them ky personi më ka nimu. E ne, i thash, do të bëj tatuazh, po do më nimosh. Se si do të bëka mund ty tatuazh kote, bëka mund Semi Dubai në tatuazh kot. Pa jo, se kush je ti me të bë tatuazh kot? Hec. Jo Semi Dubai ti jesh, po dhe Zoti nuk të bëj, po s'pata interes. Normal që do kem interes. E ne, i them, ti ja punë, s'ke nevoj me më bë fare tatuazh. Më vdekshin dy çunat nëse nuk të bëj sot tatuazh ty. Për kokë dy kalamajve. Ti që më shkujte në WhatsApp, unë për ty ja shi motrën. Edhe më byth isha shi. Erdhi alkooli. Nuk e du. 1.5. Ok, se pas. Nuk e ja, nuk e du. Ne, se mos e ropt e shpis, edhe ti që e tu komentu aty te Whatsappi, për kokë kalamajve s'ta kam tregu njëherë historinë se më ka ardhur turp. Me rëp shi, po do ta tregoj live, që mos ta tregojnë këta legenat e tjerë. Nese mo, Nëse mo, edhe i them ti Semi Dubai, vlla, isha në hallë, vlla, s'kisha lek e gjona qia motrën, qa nuk më bon. Ene, i them, tani, a kupton, me maru ca siklete. Ja, ne i thash të të bëj tatuazh, po të tani një modhe ti mu. Edhe tani këta doni me më poshtru mu live, o bablok, me më dhënë lekët dhe me më digjeneru mu këta, me ma ul moralin mu. Për shumë Semi edhe në i tjetër, si Semi. Me më marrë mu edhe me më digjeneru. Unë un, vërtet kërkova ndim, po jo me marrë ti mu me më digjeneru. Se keti dy lekë me marrë mu me më bo legen. Legen s'më bo dot mu, as Semi, as nuk ja du lekët, as nuk e bëj tatuazh, as nuk e du as për sponsor, më. Qa e du unë atë? Me marrë ti mu, me më hy live, me më thënë atë digjeneroj unë ty, më kërkon ndim live. Ty të kërkoka mund të ndim live, ty. Kush e ke tjerë? Me më digjeneru mu. Unë vërtet kam lënë lek bixhoz, kam lënë gjys milioni, po karisma. Edhe gjys tjera i leje karisma. Ju me më digjeneru mu, me marrë ftyrën mu ju? Kush jeni ju ere? Ju keni pas ëndër me hy live me mu. Edhe me ju dhanë unë ju fam juve. Doni fam ju? Po nuk duar ndim nga ju. Nejse. Tani pa ta ngel kesh karin pilli pa ta la borxhet me siklete, me gjona, shia, motrën. I kam pas lek, qa janë këta gangsterat më të mëdhenj në Shqipëri që shifni në xhiro, i kam pas lek borxh. A kuptoni ke isha lek borxh, lek bixhozi, jo se më kanë dhënë lek dore, mu shta. S'më kanë dhënë lek. Më kanë fut në bixhoz, kanë dash lekët. Jo kam dhënë. Në normal që janë lekët e veta. Nëse shta, tani vje Semi më thot mu, më bë ta, kënë, ne i thash do të bëj tatuazh. Po pritë se me më bë tatuazh, unë do më nimosh i qifshare. A kupton, se si do të bëka më dy tatuazh kot? A do fam? A je tip që rrinë për live e kërkon koçmandira live, këshu e kënja, ne, nëse më i thash do të bëj tatuazh. Okej, po do më bësh i ndim. Nuk i kërkova as lek, as nuk i thash më jep lek kesh, as më jep kët kesh. I thash, o bish, ndihma ime që kërkoj nga ty është vetëm të më sponsorizosh te vlogu, te puna ime, që do bëj të më sponsorizosh. Do uthe 70.000 euro maksimumi. Nuk i kërkova në i miliarda unë atit. 70.000 euro të sponsorizosh, do merja me Lindën, do merja një tjetër do i paguja. Vila, gjona, qira, do t'i ullsha këto lekët. Këta tani e panë që unë jam ngusht, edhe këta donin me më digjeneru. Live, këta. Do mershin mu live e do më ulshin hunën mu këta. Do më bonin mu për vari kars këta. Ju ere, jo lekt keni, po pafshit edhe tanë Shqiprin, kari nuk ma, për askan. Me marrë kush me më digjeneru mu, hajde bëj shtu, hajde na kërkon ndim live. Kush jeni ju ere me ju kërku ndim live juve? Kush jeni ju ere? Të kërkoj ndim live, me më poshtru ti live mu, po unë ja shiro vetës time edhe ju me më poshtru live s'keni shanse. Ju e keni pas ëndër me hy live me muar. Do merrni mu, do më poshtroni se keni dy lek, ju do më boni mu poshtrime ju. Ju, poshtrime mu. E arë ikni anej, as mos t'ju shof më me sy. Vesh për këtë që keni dash, kujtoni se jam rotkari, do dini ju të më poshtru mu. Hajde ta poshtrojmë këtë. E pam ngusht këtë dhe ta poshtrojmë. Ju do më poshtroni mu. Po jo lek të keni ju, po pafshi tanë Tiranën. Rëpt e shpisë më poshtroni dot. Më bë tatuazh. Hajde live, ma thuj hallin që ke live. Po si erë ti do ke me më mu live? Me të thënë unë hallin që kam ty live? Sekretet që them unë ty për shumë në privat, do dalësh ti t'ja thush të në Shqipërisë? Po jo, se i them vetun, jo ti thoni ju. Mos fol shu se do rrifesh, ta shiva atë motrën ty ere, rëpqir. S'ka pjell motra që më rref mu si a shi fisin. Motër shirë. Hajde live, po shtrojmë në ty dhe të nimojmë. I gara se s'ja u du ndihmën hiq. Ke folë si që duhet. Po rëp të ashtu është, kush që kanë këtare, me na poshtru live ne. Ju thash, i vetmi person është Alex Visha, që më ka nimu, edhe ky personi që do bëj tatuazh sot. Për kokë dy kalamajve po se bona tatuazh atë. Me ftyrë. Ftyrën do t'ja bëj. Më vdek motra, kartelin më të madh, edhe nuk do ta shofi kush, nuk do ta nxjerr. Vetëm atë do bëj tatuazh për qef. Për qef timin do ta bëj. Për kokë dy kalamajve, më vdekshin dy çunat nëse nuk e bëj sot kartelin më të madh të botës, jo të Europës, Europa varikarin. Le nam thot njoni, ta qifsha rëp në pjell. Do bëj atë sot. Nuk e bëj Semi Dubai. Që du Semin me e bo. Semi thot: "Hajde, hajde më bo tatuazh edhe të poshtroj live. Më bo tatuazh ti mu, edhe mrapa të shof unë atë një moj ajo." Boga mund ty tatuazh edhe të më poshtroke ti mu live. Hajde, Semi, Dubai, hajde. Maj shta servilat nga mrapa, po jo mu, se mu s'ma do ti me lek as ma si gjo. Unë të kam respektu për njëri tamam, a kupte, po jo me marrë ti mu me degeneru live. Ju me të më degeneru mu live? U bët ju me më degeneru mu live? Ja, ja, pa hec dita ne, i ka ne degenero këta legenat që ma ti, po jo mu. As nuk du ndim prej teje për kokë kalamajve. Me e ditë se jam të vdek, më vdekshin dy çuna s'ta ndu ndimën. Veç se ke dash me më poshtru. Se të ngjova dhe sot, te live-i, pranaj më ka ik truni. Hajde, hajde live. Unë të marrësh ti mu live, më poshtrosh ti për lek. Ha? Ti, se ke dy lek, do marrësh ti mu live, më poshtrosh mu. Ti, se ke ti dy lek. Po qa duket vetja ty? Do na marrësh në live, do na qish mbyll live? Shko shoku qi këta që e mësu, po jo mu. As nuk ta du ndihmën për kokë denaros, as nuk du me pas kur support nga ty. Veç se ke dash me më poshtru live. Veç kur e menoj që ke dash me më poshtru live, nuk e du kur ndihmën tate. Vetëm nga poshtrimi që ke dash me bë. Po i ka burë qa, janë në rëp. Hajde të nimoj live. Kush du ndim nga juve, juve që doni me më nimu live. Ke pi çik, jo rëp, jam shumë e esë dhe rëp, di qa them rëp. Ta them dhe nesër, mos e vrit menin. Nuk du ndimu nga këta njerëz që thojnë hajde të nimoj edhe thuja gjithë Shqipërisë që po të nimoj unë. Merrni mu ju të më poshtroni, juve, poshtroni mu. Hikni mërë. Nuk ju du kur ndim ju, as nga Semi, as nga Zoti nuk ndu ndim, me më poshtru dhe Zoti, nuk ja du ndimën. Hajde live, të poshtrojmë, ju du më, që të poshtroni ju, mua? Ë? Nga Megalux gjas me shi, ky Megaluxi. Do ta marri Megaluxin ta poshtrojmë. Që do poshtroni ju, ja Megaluxi unë re. Jo lek të keni ju, po jetën time se boni do t'ju me pas edhe Zotin. Juve, do merrni mu hajde live të poshtrojmë. Ju që të poshtroni ju? Që një mësu me këta legenat që poshtroni live? Po ju su kërkoj kur ndimër. Hajde të poshtrojmë live. Hajde të nimojmë live. Po unë hapi GoFund me kërku ndim ashu. A e di që hapi GoFund? Do kërkoj unë ndim nga Semi Dubai. Po kush është Semi Dubai? Zoti? A? Me më poshtru live. Po jo, se po hapi një GoFund edhe po më nimoj njerëzit e mi. Me dash ndim. Se do kërkoj ndimun Semi Dubai. Po hapi një GoFund edhe po i them njerëzve, a po më nimoni se jam në hall, po jo me më poshtru ti mu live, hajde të nimoj live. Jo, mos e po hapi i GoFund e s'ta kam nevojën fare ty. As du me ta dit për ndim. Hajde të poshtroj. I gërë shok se s'jam Klevis Shela unë. A më gatro me Klevis Shelën, o bishe, që ta merr karin goj për 5000 euro, apo më gatro me Klevis Shelën, a? Ndimo ke më poshtro ke live, po do me më nimu, më nimu në privatësi, po ti është burr tamam. Jo me më thënë, hajde live, më kërkon ndim live. Unë të kërko kam ty ndim live. Po jo se me mi shi qeni rëpt të kërkoj ndim live. Ty ju as ka as kujt. Kam kartelin më të madh të në Ballkanit që më thot çat çohet karit një moj. Edhe si kam kërku kur ndim. As ati që e kam byrazer, që për atë ja shi motrën. Tash edhe mbyll isha shi për te. Angjut, pidha motre, që më komentoni. E kam i kartel që edhe mbyll isha shi për te. Motër shima. Hajde kar, hajde, qift kar i rëp. Motër shirë. Ty ha, mizeri, ta shi motrën pidhe, o motrë shim, ti që thu mizeri. Se s'po them që të qije me vërtet mbyll, qifsha rë, po është preje, shkërdhefsha rracë. Hajde të poshtroj. Qija rë. Edhe ato 10.000 euro që mi ke dhënë, a do ta them të vërtetën si mi ke dhënë? Se më ke thënë thuj live. Mi ke dhënë, më ke thënë fshije Fiberi, edhe ti jap unë lekët. Edhe kam dalë, unë kam digjeneru Fiberin dhe mi ke dhënë lekët. Ti mu. A kupton? Më ke thënë shaje Fiberin, fshije live, edhe digjeneroj edhe e kam bë. Edhe më ke dhënë lekët e mia. 3000 euro më ke dhënë shtesë, se s'më ke dhënë një lek tjetër. Mos rritu na bë kot me marr mu me më digjeneru ti. Mos qajo kozi, e të qifsha rracën se s'qajo. Kush të ka mërzit? Pas kush është ka mërzit, po dun me na poshtru shta. Me na marrë, me na poshtru live. Shta. Kujtojnë se kanë dy lekë dhe do na poshtrojnë neve. A kupton? Do na marrin live dhe do na poshtrojnë. I ka çuna, e mbylla live-in ja, se u mërzita. Apo të rri dhe pak. Më tjetë me më poshtru live i them njerëzve të mi të më nimojnë mu, pse me më nimu shta. Me bo tatuazhun këta, kot. Më bo tatuazh ti mu dhe mrapa talli karin unë me ty. Me qinë dhe talli karin ju. Budallenj. Me mue. Hajde të poshtrojmë live. Po i ka bu se s'du ndim nga asnjë nga këta që bëjnë si bilioner ashtu ik, as jau du ndimën as kujt. Kush ju ka kërku ndim herë? Juve. Si kërkoj ndim me e di se vdes. Juve që boni si bilionera këtu në TikTok, nuk ju du as njonit as... Po kush ju ka kërku ndim juve herë? Nuk kërku ndim juve, po një ashira vetës time, pastaj ju kërkoj ndim juve. Ju kërkokam ndim juve ju. Amon, re, më nimoni. Juve do më nimoni mu. Me më nimu live, juve. Je bes prema, e mbylla live-in. Do t'i bllokoj të gjithë rëpt e motra. Dhe shta që kanë lek, do t'ju bllokoj juve, re. Që keni lek, që doni me na bë si pidha some, me na poshtru. Block, re. Block. Block. As mos më shifni në live fare. Block. Ju që shkruni që teta peng të arena, mos ta shaj dhe pronarin e arenës, kot. O më hani karin. Se s'kam lënë herë një gjë peng. Ju qifsha motrat. O doktor, o bablo, ku je? O doktor, a shë që të bë, burr, thëjnë hajde të nimoj live. A kupton, qa ka djalë? Po jo, nuk ka si gjë. Po pa ta thënë këti Semit me më sponsorizu për këto vloget, edhe do të me marrë Semi me më poshtru live. A kupton, me hajde hy live ti më kërkon ndim live mu. A kupton ti qa tipi? Hajde hy live ti të poshtroj unë ty. Mirë Semi, po fillun dhe një ca Sema tjerë. Tu bo si Semi. A kupton? Hajde live ti të poshtroj unë live. A kupton? Se ka dy lek Semi dhe do marri mu Semi do më poshtroj live. Më kërkon ndim live, më bo tatuazh. Po ça me të bëhun ty tatuazh? Kote? Hajde pra më nimo e të bëj tatuazh. Po ça me të nimu unë ty? Po ça me të nimu unë? Po ça me të bëhun ty tatuazh? Të bëka mund tatuazh kot, kush je ti me të bo tatuazh unë? Kush? Unë s'kam bo plakun tim që më ka bo kaptinën tatuazh, të bokam ty. Më nimo e të bëj. Më nimo e të bëj. Bo, më bo tatuazh. Po që me të bo unë tatuazh? Ça ke bo ti për mu? Me të bo tatuazh unë ty. Kat. Tu hy. Hajde ta poshtrojmë. Që doni me poshtru ju, ore? Mega Luxin do poshtroni ju, ore? Që do poshtroni mu? Apo e dini që jam Mega Lux, thojnë, e kena kap këtë ngusht edhe ta poshtrojmë. Jere, jere se s'poshtroni dot ju, jo mu. Po edhe 2 milion herë me e di se janë të ma vra tanë familje nuk ju nënshtrohem juve. Angjut. Me e di se ma vrasin tanë familjen juve nuk ju nënshtrohem. A kupton, asnjë nuk ju ulem kurr juve. I thash, i vetmi që më ka nimu është vetëm Alex Visha. E s'ka bë zë. Unë ja kam kthy Alexit. A kupton, po ai më ka nimu, mi ka dhënë një 50.000. Mi ka fal. Mi ka fal, po ja kam bë dhe unë nerin, mrapç. E di Alex Visha. A kupton, ai është tregu burrë me mu. Alex Visha, ka thënë na ndihmën dhe qep gojën, mos i thuj kujt që të kam nimu. Qa je burrë? Jo, hajde të nimoj unë, po ma thuj live. Në më vika mund të ju të kërko kam ndim live. Po pse ça jam unë sakate? Ë? Ça jam unë sakat? Vi kam ndihmo kam ty unë, më digjenero ke ti mu live. Hajde, hajde më thuj live. Po ja, e s'du me dit, jo, me di se jam të vdek për bukë, të kërkoj ndim. Kush jam unë, Klevis Çela? Me që ngatroni mu me Klevis Çelën, jam Mega Lux i Shqipërisë unë. I flisni trunit apo jo? Doni me më poshtru ju mu. Hajde ta poshtrojmë Kosovën. U pjellë me që më poshtru mu s'karë. Jam mësu me këta njerëz.